Një sasi lëndë narkotike e dyshuar e llojit cannabis sativa është kapur teksa po tentoi të futej në burgun e Fierit. Lënda e paketuar në 13 doza ishte fshehur brenda një kutie antidjersë dhe ishte dërguar për të futur në burg në rrugë postare. Ministria e Drejtësisë njoftoi se gjatë kontrollit të ushtruar për sende të ndaluara në pakot postare që mbërrin në burg për të dënuarit dhe paraburgosurit në pakon adresuar për të dënuarin Kristo Dashnor Dingo, i cili mbahet në qeli për veprën penale vjedhje me dhunë në brendësi të një kutie antidjersë. U gjetën të fshehura 13 doza të dyshuara me lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. Droga u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, ndërsa për ngjarjen u njoftuan policia e shtetit dhe shërbimi i kontrollit të brendshëm në sistemin e burgjeve për kryerjen e veprimeve të mëtejme procedurale. Në 23 prill të këtij viti, policia e burgut të Fierit Adrian Haxhia, 45 vjeç, u arrestua në flagrancë pasi tentoi të fuste një sasi droge brenda institucionit në momentin kur po merrte turnin e punës. Masat e burgut të sigurisë së lartë në Fier u sfiduan në një tjetër rast nga një 22 vjeçar i cili prodhoi brenda qelisë një thikë artizanale 14 cm të gjatë dhe një dorezë grushti. Nazmit Çaka, i arrestuar për tentativë grabitje në një bankë në Tiranë, i kishte realizuar armët e ftohta duke përdorur një tigan, por nuk pranoi të tregoj mjetet që përdori dhe qëllimet e tij.